në politikës, e nxiti debatin, për arsye se ishte ndërthpara që komentoi kur tha se Gjaka e Shaqiri, megjithatë, mbrojtën ngjyrat e Zvicrës, nuk mbrojtën ngjyrat e Kosovës, nuk mund matën me Majlinda Kelmendin, me Driton Kukën, me shumë tjerë. Se, zoti Spahiu, kjo e bën një lloj diferencë. Jo, kjo e bën një diferencë tepër të madhe, sepse, shiko, tjetër gjë është na mund të dëshirojmë sukses, po mendoj edhe duhet të gëzohemi kur njerëz të gjakut ton, të nis ton, arrin suksese në përbot. Kjo është arsye legjitime më gëzu, po na smuj më krenu me ta, sepse Gjaka dhe Shaqiri nuk janë rezultati joni. Nuk kemi dhonë na pare që ata mu bo që ta kush janë. Nuk kemi investu në ta. Ka investu Zvicra. Edhe ata naturisht posilën për akthejnë Zvicrës në mënyrë të njëzishme. Edhe na plus nuk mund të kërkojmë që ata ta trathojnë Zvicrën e të vinë të luin për neve. Po përderi sa ta luin për Zvicrën, ata janë patriot Zvicran. Nuk janë patriot Kosovar. Nuk po imbrojnë gjyrat verë dhe kaltër. Patriot Zvicran ta afishoj Jasharit, flet për komandantin Adem Jashari në një tribunë. Jo, vetëm pak, kjo është një tribunë, ndoshta më e madhe në botë. Tribuna më e madhe në botë e interesimit. Po, futbolli është elementi komparativ më i rëndësishëm në botë. Nuk e din bota. Para gjithë botës Adem Jashari. Ishte një provokim për Serbinë, mirë u ka bë, po mendoj po tjerë bota nuk e din kush është Jashari. Po shkon e bën Google, dhe Google është tani e din, nëse në Serbia din, edhe boll që din Serbia. Kushtë nëse bën një pyetje me apo. Po boll që din Serbia, po. Po do të ja bësh. Po mendoj në rregull, ata kanë provoku. Kto këta ai ka provu ata pun, domethënë futbolli, pun sport me domethënë gjërat të cilat janë tolerueshme, po mendoj deri diku në fushën e sportit. Por na nuk guxojm, tashmojm, po mendoj të gjithë ta që mbrojnë gjyrat e huja, edhe pse duhet t'ju gëzohemi suksesit të tyre, me shmu ma shumë se sa ta që mbrojnë gjyrat tona. Sepse ne dekurajojmë, atëherë ne dekurajojmë Milot Rashicën, po mendoj Muriqin, e tjerë, që edhe ata me shku me lujtë, për shumë se me najtë me Kosovën, mes me shku në kampionat botëror, të ku me shku me një komtare tjetër e cila arrin me shku në kampionat botëror edhe me konë matë famshëm. Po këta kanë luajtur para se Kosova. Po, une nuk i gjykoj. Ka patur drejtën ta bëjnë switchin, po këtu ka një element. Nuk i gjykoj. Edhe nuk u mujt me konë pilot, po nuk jam. Keni mundur t'jeni edhe centar for, ku keni nisur se po konë shikuesit ku ka luajtur, a ka luajtur në Beşiktaş, jo, ka luajtur në Trepça. Jo, fakt është që nuk janë, të më thonë. Sepse ata kanë luajtur për kombëtarën zvicrore para se kombëtarja e Kosovës të antarësohet në FIFA, në UEFA etj. Edhe kjo nuk ka kur gjë të keqe për këta, pse ata nuk luajnë për kombëtarën e Kosovës. Po përderisa ata nuk luajnë për kombëtarën e Kosovës, na nuk mundum me i çmue më shumë se sa ata që luajnë, sepse ne bëjmë dëm vetit, i bëjmë dëm kombëtarës së Kosovës. Thoni gjithaj fest ka bërë dëm, kështu se këtu jo, festa si për Kosovën ta kishte fituar kampionatin botëror. Kështu pak thon, kushtem, është drejt. Na arsyeja e parë që u gëzuan njerëzit pse u gëzuan është që u mund Serbia. Po. Domthon kjo është arsyeja. Domthon na shtonë jam